ky kongresi i drejtshkimit, me qenë se Qerem Çabej ishte në presion të vazhdueshëm për arsye se vllain e vet ja kishin vrarë sepse ishte prefekti i Gjakovës, edhe ja zinin në përgojë gjithmonë që dëgjoj mund ta bëjmë si vllajt tënd. Çabej ishte pikë dobët aty. Atëherë u vendos që Çabej të dërgoj, me që Çabej gjithmonë kërcënoi e hante dhe vetë Dimitër Shuteriqi thonë që e kërcënoi në rastin e Standartes, pasi kishte kryer bisedime në shtator të fshehta me këtë Alios Banakun dhe kishin rënë dakord edhe për termat kulturor dhe reformat gjyqësore që do bëheshin. U vendosi që të shkonte Çabej si profesor atje. Problemi është se të gjitha leksionet që duhet jepshin në Universitetin e Prishtinës, të sapo krijuar, kalonin nëpër zyrat e UDB-s, kontrolloheshin nëse i përshtateshin ideologjisë Bashkim Vllazërimit dhe ideologjisë komuniste, dhe Qerem Çabej duhet jepte këto leksione, të cilat ja vinin në shërbim dhe i kontrollonte Akademia Albanologjisë në Beograd. Pra, Qerem Çabej ishte thjesht një mashën në duart e shërbimit sekret të UDB-s dhe një mashën në duart e komunistëve shqiptar. Ai ishte thjeshtësisht i cënushëm dhe thjeshtësisht i kontrollueshëm. Edhe të gjitha ato leksione që ka dhënë në Universitetin e Prishtinës kanë qenë të kontrolluara nga UDB-ja, kanë kaluar filtrin. Dhe nuk e di se si sot akoma këto leksione që kanë kaluar filtrin e UDB-s vazhdojnë të jepen në Fakultetin e Gjuhëletërsisë në Tiranë.